Sot u përqendruam te këto kapituj, duke përfshirë që nga skema e KQZ-s thash deri në nivelet e komisioneve zonale zgjedhore deri në nivelin e njësive të qendrave të votimit. Edhe Komisioni Zgjedhor sot do diskutoj një skemë e re e formatimit dhe kompozimit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Disa nga dhënat tashmë janë bërë publike, unë nuk po ndalem ti komentoj, por synimi ka qenë që të ndahet roli ekzekutiv, pra administrimi zgjedhor i administratës zgjedhore totalisht e shkëputur nga partitë politike dhe aspekti rregullator, pra shkruajtja e rregullave dhe njëkohësisht çështjet e ankimit në nivel të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra pak a shumë këto janë, procesi vazhdon. Unë njoftua mbledhja tjetër e cila do të zhvillohet javën tjetër, pasi deputetët kërkuan kohë për të përgatitur më shumë pyetje dhe për t'ia drejtuar ekspertëve pyetjet në mënyrë që seancën e radhës ne të kemi një diskutim e zauruar, shterues në lidhje me këtë çështje kaq të rëndësishme. Pra ky është një njoftim që doja të bëja si bashkëkryetar i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Nëse ka ndonjë pyetje, jam i hapur. Dëgjoj, ekspertët kanë propozuar informatimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nëse Partia Demokratike do të sjellë propozim tjetër në lidhje me fushizën e lidhjes administrimit zgjedhor, si do të thonë, se ju keni thënë që jeni gati të implementoni draftin e tyre. Ne e kemi thënë dhe nuk ka ndryshuar asgjë, ne presim çdo lloj propozimi nga Partia Demokratike, nga çdo palë interesuar, dhe natyrshëm ne do të zhvillojmë dhe një seancë të hapur siç zhvilluam javën e kaluar me të gjithë aktorët e interesuar. Natyrshëm Partia Demokratike është pjesë integrale e këtij komisioni, pavarësisht se nuk merr pjesë. Ne jemi të mirëpritur çdo lloj propozimi ta shikojmë me shumë seriozitet. Kështu që kjo është prandaj një proces i hapur, shumë transparent, të gjitha diskutimet dhe draftet i vijnë në dispozicion publikut në mënyrë që ne të marrim çdo lloj feedbacku që do ta përmirësonte atë proces. Dy pyetje vetëm. Së pari duke u referuar, duke marrë shkaz dhe nga pyetja e kolegës, Partia Demokratike, nëse Partia Demokratike do të propozonte një depolitizim të pjetshëm të administratës zgjedhore, pra pa prekur KQZ-n në vete, dhe vetëm libretet e dyta dhe treta dhe GNV-t, a do të ishit dakord në parim? Dhe pyetja e dytë, Rudina Hajdari, bashkëkryetari i opozitës parlamentare të reformës zgjedhore, tha se do duhet ndryshohet dhe statusi në punësit civil para miratimit të depolitizimit. Si mendoni ju? Jo, paketa që diskutuam shoqërohet edhe me disa ndryshime të domosdoshme në ligjin për shërbimin civil. Detyrimi është që administratën, nëse ti do të bësh pjesë e shërbimit në punësit civil, pra do të aplikosh për një pozicion pune, ose je në shërbimin civil, e ke të detyrueshme vajtjen në kursin e trajnimit për sa i përket administratorit zgjedhor. Çfarë do thotë që ti, nëse merr pjesë në proces administrimi zgjedhor dhe nuk ke shkelje, mban dhe vendin e punës. Nëse shkel procese zgjedhore, humbet vendin e punës apo nuk kualifikohesh për të qenë pjesë e aplikimeve për vendet e ndryshme të punës që hapen nga shërbimi civil. Do thosh kjo është një certifikat e domosdoshme, ashtu siç është arsimi i lartë që është i detyrueshëm për çdo njeri që aplikon për statusin e punës civil, do të jetë dhe certifikimi i administrimit zgjedhor. Dhe patjetër nëse të bie shorti dhe merr pjesë dhe ke shkelur ligjin apo nuk e zbatuar ligjin në mënyrë korrekte dhe ka mas ndaj teje, ti humbet dhe vendin e punës pranë shërbimit civil, njëkohësisht, ose nuk ke të drejtë të aplikosh në shërbimin civil. Kështu që këto janë çështje që kërkojnë një rregullim të një korpusi ligjor tjetër që është ligji për shërbimin civil, dhe natyrshëm që kjo të garantohet duhet patjetër edhe kjo dispozit. Për sa i përket pyetjes tjetër, thash unë po pres propozimet e Partisë Demokratike, nuk dua të shprehem paraprakisht, pastaj nuk është më skeme plotë të depolitizuar, nëse flasim për depolitizim do të thotë nuk ka pjesëmarrës të partive politike në komisione. Nëse do zgjedhim një skem miks, kjo mbetet për të parë, kjo është çështje pasaj kompromisi politik brenda dhe jashtë komisionit, po unë nuk dua ta paragjykoj, as dua që të komentoj me një gjë që nuk ekziston, por është hipotetike. Tashi fenomenet kriminale nuk parandalohen nga kodi zgjedhor apo qoftë edhe ligje tjera. Natyra njerëzore ka bërë që të ketë dhe njerëz deviant shoqëror që shkelin ligjin, dhe këto janë procese që luftohen vetëm me politikë penale, me ndëshkime të përgjegjësve dhe me
një proces sa më shumë transparent për t'i zbuluar në kohë nëse do të ketë shkelje zgjedhore. Për shitblerja e votës një fenomen kriminal e lufton vetëm procesi penal, aty ku ka raste të hetimet bëhen kohë, të merren masat e dura, ndryshe ne ngelemi vetëm në kuadrin e fjalëve. Si çdo krim tjetër, edhe krimi zgjedhor është një krim që i luftohet me procese penale dhe me politikë kriminale, me politikë të luftës kundër krimit nga institucionet e ngarkuara nga ligji. Kështu që nuk është dhe mbi të gjitha janë vetë aktorët politikë ata që duhet bëjnë kujdes në sjelljen e tyre dhe mbi të gjitha për të administruar zgjedhje me vullnet të përbashkët dhe duke mos i kthyer zgjedhjet në një mod sherrri. Knuri, edhe një pyetje, nuk ka fare komunikim mes jush dhe Partisë Demokratike dhe a mund ta rrezikoj zërimin e gjithë këtij procesi një marrëveshje politike momentit fundit, sepse të dyja palët po punojnë për drafte ku ka propozime të ndryshme, të cilat bien ndesh me njëra tjetrën. Unë kam një mandat të Komisionit të Reformës Zgjedhore, që është mandat parlamentar, do e përmbush këtë mandat brenda afatit, mbase do të kemi nevojë të shtyjmë përsëri afatin në fund dhjetorit, sepse afati mbaron në nëntor dhe diskutimet po marrin pak më shumë. Nëse ka një marrëveshje që një pjesë e propozimit të Partisë Demokratike do të diskutohen në komision dhe Partia Demokratike do të jetë dakord që ato propozime të merren parasysh nga komisioni, kjo do të ishte një ngjarje e mirë për Shqipërinë. Më herët kemi deklaruar zoti Gjyknuri se do të jetë reforma zgjedhore e hapur për publikun, ndërkohë që vazhdojnë mbledhjet me duar të mbyllura. A mendoni se bie ndesh me transparencën ndaj publikut? Jo, sepse mbledhjet janë të hapura, procesi vjen në dispozicion publikut, po janë mbledhje pune. Por ne çdo kapitull që diskutojmë në mbledhjet tona të punës, bëjmë dhe seanca dëgjimore publike, siç ishte rasti, mos gaboj i parë disa ditëve, ku kishim një seancë publike ku gjithë mediat ishin prezent. Por ka një lloj balance mes transparencës dhe efikasitetit në punë dhe mendoj që vazhdimi i punës të komisionit pa prezencën e medias ndihmon procesin e ecërisë në këtë drejtim. Mirë, faleminderit.